Arbana Osmani telefonoi policin, tregon momentin e vështirë në program, thonin do të të vrasim. Moderatori Arbana Osmani ka folur për karierën e saj në programi, ëndërtjerësit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ku më së tepërmi është ndalur tek sfida dhe vështirësitë që ka hasur gjatë gjithë punës së saj. Një ndër momentet më të vështira për moderatoren ka qenë gjatë transmitimit të programit Dua të bëj të lumtur. Arbana tha se historia e dashurisë së dy të rinjve që ishin kushërinë të largët solli një revolt në studio nga ana e familjarëve të vajzës. Këta të fundit në prapasken ka kërcënuar me vrasje për të riun. Në këtë moment ka ndërhyrë Arbana dhe produksioni. Menjëherë është telefonuar policia për të mbërritur në studio pas kërcënimeve të shumta. Mirë po pavarësisht gjithçkaje, vajza e pranoi unazën e të riut dhe sot dyshja janë më të lumtur se kurrë më parë.